Përshëndetje Merin, çfarë detaje di më shumë nga kjo ngjarje? Përshëndetje Loneta, në fakt të gjithçka është regjistruar vetëm 2 ditë më parë rreth orëve të pasdites në një lokal këtu pranë në komisariatit të policisë në zonën e Fushkujës. Duhet thënë se ka qenë një ngjarje e paprecedent dhe që i përngjason filmave me aksion ku 4 persona të armatosur dhe të maskuar kanë hyrë në ambientet e një bar kafe duke dhunuar një person të identifikuar si Elvis Elezi. Të paktën nga ajo se çfarë mësohet, këto persona kanë bërë thirrje fillimisht duke i thënë klientëve të tjerë të mos lëvizin e më pas kanë goditur në një mënyrë të paprecedent, do ta quaja, personi i cili ka mbetur i dëmtuar dhe që më pas i është dhënë ndihmë mjekësore, por që për fat të mirë ndodhet në gjendje të mirë shëndetësore. Të paktën ka 2 ditë që është raportuar kjo ngjarje dhe nuk është bërë e mundur identifikimi i këtyre personave, të paktën edhe në një njoftim zyrtar nga ana e policisë, si në raportimin e kësaj ngjarje të rënd që është regjistruar dhe për hir të së vërtetës ka ndodhur shumë fare pranë komisariatit të policisë Fushkujës dhe ende nuk ka një reagim lidhur me këtë ngjarje, por edhe me personat apo me të gjithë motivin që ka sjell atë episod të paprecedent. Po Merin, ngjarja ka ndodhur para 2 ditësh pranë stacionit të policisë në Fushkruj. Pse nuk ka pasur të dhëna që prej 2 ditësh, por ngjarja bëhet publike sot? Në fakt është mbajtur tetë e fshehtë, paktën kanë kaluar më shumë se 48 orë nga regjistrimi i asaj ngjarje dhe nga ana e bluve të policisë së Fushkujës ende nuk ka një njoftim dhe Euronews Albania në fakt është interesuar edhe pranë drejtorisë vendore të policisë Durrësit, i cili mbulon në këtë zonë, pra qytetin e Fushkujës, për të mësuar më tepër detaje lidhur me atë ngjarje të paprecedent, por edhe nga ana e policisë së Durrësit informacioni ka qenë tetë i rezervuar lidhur me këtë ngjarje, por mësohet se do të ketë një reagim vetëm pak minuta ose orë më vonë nga ana e policisë së shtetit. Ajo që bëhet me dije, të paktën nga ajo se çfarë është mësuar edhe pranë nga burimet, bëhet fjalë për Elvis Elezin, i cili ka rënë prej këti sulmi, i cili për fatë mirë ka përfunduar vetëm duke u dhunuar dhe jo të paktën nisur edhe nga dinamika se si është zhvilluar ngjarja dhe sendet e paligjshme dhe armët që mbanin personat e maskuar kishin me vete në momentet që kanë sulmuar, çka mund të sjellte dhe mund të shkaktonte dhe më tepër dëme. Duhet thënë se Elvis Elezi, të paktën nga ajo se çfarë është mësuar, është një banor i zonës këtu përreth dhe në momentet që ka rënë prej kësaj dhune nga persona ende të pa identifikuar, ka qenë nën shoqërinë e disa personave të tjerë në një bar kafe këtu pranë zonës Fushkujës, më konkretisht në afërsi të komisariatit të policisë Fushkujë, dhe të paktën nga ajo se çfarë mësohet, Elvis Elezi është një person i cili është edhe një emër i njohur i policisë. Të paktën këto janë edhe detajet, pasi duhet të thënë se informacioni është tepër i rezervuar, por nga ajo se çfarë na është ofruar deri në këto momente, kemi të bëjmë me një person me një të kaluar dhe një emër i njohur për policinë, ndonse nuk dihet shkaqet apo motivet që kanë shtyr personat e tjerë për të ngritur atë skenar dhe për të dhunuar pa precedent në atë mënyrë e Elvis Elezin. Ajo që mësohet është se ky person, pak të, që ka rënë prej e dhunës, Elvis Elezi pra është një person i papunë dhe nuk dihet nëse ka patur konflikte kohët e fundit apo kanë të bëjnë me vërmitarin e ti në të kaluar, nëse ka patur do një konflikt apo përplasje me individ të caktuar. Pasi e gjithë skema dhe e gjithë mënyra se si ai ka rënë prej e dhunës është tepër e rëndë për mënyrën se si 4 persona të armatosur dhe të maskuar hyn në lokal apo në fakt qëllimi i vetëm i këtyre personave ka qenë dhënia një mesazhi këtij personi, pra Elvis Elezit, për t'i treguar se nëse do të vijonte apo nëse do të kishte përplasje të tjera, nëse ka patur përplasje, pra gjithçka mund të ndodhte, pasi kjo shpeshherë ka ndodhur edhe në ngjarjet e tjera. Megjithatë, për të gjitha këto pikpyetje duhet të jetë policia e shtetit e cila do të na informojë nëse do të ketë një komunikim në vijim pikërisht për të sqaruar të gjithë detajet dhe rrethanat mbi të cilën
u zhvillua kjo ngjarje tepër e rëndë dhe në prani të shumë qytetarëve të tjerë që ndodheshin në bar kafe. Të falenderoj për këtë informacion që përcolli në Euronews Now.